Bora Zemani ndjekse e rregullt e emisionit Donald dhe Romeove shaj këtë gjë sapo e kemi vënë re të gjithë ne në rrjetet sociale. E ftuara e radhës në programin e vëllezërve binjak ka qenë Adrola Dushi, bukuroshja e cila ka postuar disa foto në llogarinë e saj personale. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Jam pëlqyer nga moderatorja Bora Zemani. Në moment, të gjithë mendojnë se ajo sigurisht do ketë ndjekur edhe intervistën e saj, duke qenë se ka një konsiderat edhe e ka një mikesh goxha të mirë. Mos vallë Bora Zemani ndjek të gjitha episodet të emisionit të Donald dhe Romeo Veshaj? Kjo sigurisht që ngre një pikë pyetje goxha të madhe.